Bllokimi i kolektorëve si rezultat i rreshjeve intensive që pushtuan vendin tonë ka sjellë edhe vërshimin e ujit drejt banesave të qytetarëve në qytetin e Kuçovës. Prurjet në sasi të larta të ujit kanë shkaktuar bllokimin e kolektorëve, ku përpasoi veç banesave në lagje 1 maj të këtij qyteti, edhe një sipërfaqe konsiderueshme tokë bujqësore është përmbytur, duke shënuar mjaft dëme në këtë sektor. Në të katra anë vetëm një përfaqe në zgjazë kanale, të tërë njerëz që kanë kanale, ka bërë sipas qytetit ka zënë, bëj shtëpi sipas asaj, ka zënë ta kanale. Jemi shumë, shumë e zënë shkeq. U përmbytëm me shtëpi, me ato të çikat milla që kemi, çdo gjesh, ja zënë shkeq. Pra lutem i shtetit, bashkisë këtu, të vinë dorë. Tu janë 23 familje. Kanali kryesor është zënë, janë zënë, kanali kryesor është zënë. Unë kam bakti, kam gjatë gjallë, kam... Jo, dhije, jo, pula... Ka që kanali kryesor. Kemi këtu 20 vjetë, që unë kë, e të tjertë, kanali sa vjenë dhe do pastruar, do mjetë, do skrep. Vajta dhe në komunale, erdi dhe pa, i sa shamani, sa se unë bytem. Po si sota, jo. Nuk bende do të punë zjarëfisja se mbushur kanali, ande edhe vinte këte, nuk të rishte kryesori atje. E njëta situatë është paraqitur edhe në Luginën e Matit në veri të vendit, ku përmbytjet kanë shkatruar thuajse të gjitha farezat e mbjella. Jam 84 vjeç, nuk e maj mend që shtun bljoz lehtësinë e madhe. Ma që shtun ordial, kur që onë s'ka. Të komiel 3 dhe limisër. Ta e të ta prish një herë, pa lesh të bëjmë të prish një herë ato. Që fërë në i frezën e gjagull me dhe. Ako mush me plehen zi pljot, e ju nuk ka bish. Fermerët e zonës shprejnë se kjo situatë e krijuar do të ndikojë në prodhim, ku për këtë vit ai do të jetë më i ulët, krahasuar me vitet e kaluara, çka do të thotë më pak të ardhurat për ta.